Se jo automatikisht, e ne e kemi po, që Zoti Kurti mund të jetë destruktiv. Edhe me deklarata, por edhe me veprime. Deklarata e fundit për zhdukjen e opozitës, është deklarat e Enver Hoxhës. Është diktatoriale. Po na si dim që shënë sëndorë. Veprimet e... Sa po flitet për sëndorë, zoti Abazis mu i me thonë për kontekstin që... Qëfar sëndorë, pushtetet diktatoriale, autokratike, mund t'i kene edhe mbi 70%. Ato e diktatoriale. Po e vlera e demokracisë... Këtë diktatoriale se për këtë gjithës edhe votë, zoti Abazis. Êshtë autokratike. Êshtë, e kom thonë, disa... E pa drejtë si deklarat, pajtojmë i të gjithë, për në aspektin e rezultateve të ndryshme të sondazheve... Po nuk i takon një kryeministri në detyrë. Kryeministri është i të gjithëve. Edhe i pozitës edhe i opozitës. Pikrisht takon me rujt demokracinë, zotë Abazi. Jo, nuk i takon, absolutisht. Kryeministri duhet, bashkë me presidentin, duhet njën element unifikus të spektrit politik. Sërqi dhe shoqërinë civile. Zotë i Bajqinov, të sot Deniva, në pyetjet gazetarëve, kolegëve të mi, se se përket soj deklarate, tha, na me sondazhin e fundit, pa diasporin, jemi 56%. U edhe 80 mundet me qenë. Po qka i duhen? Qka i duhet shtetit edhe interesit kombit një qasi kryenëcije që të përplas me zdo vend botës edhe nuk e zhvillon vrandin nga mrena. Nuk është problem kjo punë. Mos të hyrë në analizat të regjimeve fashiste që kanë posë përkroje populore në kalumën. Shtetet autokratike edhe Vučići ka përkroje populore. Për 20 vjetë ka përkroje populore. E ka votën shumit sërve. Po kam bet një element i vazhdimësisë së mendësisë Miloševićit në Sërbi. Kjo nuk do të të që e ka po Sërbin demokratike fakti që Vučići ka përkroje. Kjo është nevoja për reflektim. Kryeministri i vendit nuk është më kryetar partije vetëm. A deklarat mundet me bo pe këshilit për gjithë shumë aty ku nuk u zënë kërkush mu qumë mja këthy fjallin. As mi shtru pytje. Mundet me bo kur është në forum me partijake. Po si kryeministër i këthyër prej një beteje të humbur në Bruxelles. I shtrim për toke. Nuk mundesh me kërcnu opozitën, se kjo është shtetë demokratik. Ky vend, ky popull, e ka lo me gjak demokracin. Kërkesën për demokraci. Nuk mundet as një kryeministër me thy idejën e idealin bi demokracin këtë vend. Nuk është përqindja më në pikpytje. E as faktori kryesori determinimit të formës udhëheqjes. Është ideja ku është parlamenti, ku janë institucionet. E tregove përvojnë e ju i prepozitë.